Aty ke kjo. Mos fol më me ta o Do vi puna, do mund të sulmojmë njëra tjetrën. Me ju a lënë me kuptu që e kuptoj strategjinë që po bëj, nuk jam budalla. E di si, e di si, ta thash edhe ja. Le të thonë se ke 3 ditë, 3 ditë që merresh me ta. Edhe ta thash. Me këtë vajta të po, vazhdo. Më ka thënë e pafytyrë dhe një goca që po, mbarove. Okej, faleminderit. Çka me fol ky për lidhje dhe ajo tjetra? Po hik tani. Jep mend ti. Çka kanë fol këta dy për lidhje, se s'po kuptoj. A, mirë. Na të mirë të këqij kanë ajet me njëri tjetrin, këta kanë lohat. Ka lujt lojna me njëri tjetrin. Kjo ka lujt lojë me mu me bo xheloze këto. Kjo shku me kjo shku me ulën. S'kan bë lojë në këtë shtëpi me bo xheloze. Po zemër na nuk kena bë si si s'kena si ju. Na kena ne çta që jem me gabime. Orizarta, Orizarta, nuk ka shku kjo, nuk ka shku kjo. Orizarta, Orizarta, edhe mundove, për aq më tepër, të nxjerrje për asaj të ne, vajzat keq, se kaq je ti, do të nxjerrësh vajzat keq, vetëm të bësh Eglin, i pa fytyrë, je i pa fytyrë. Ti je orë Je qelbësirë, je qelbësirë, mua më ka ngritur ky, mua ky më ka ngritur, mua ky më ka ngritur, kur ka ardhur puna, kur ka ardhur puna, i tha Kur ka ardhur puna, i tha Me kallzoj se kush je. Orizarta, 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 ore ti ishe i gatshëm të bëje loje me mua kur Egli s'ishte këtu. Se ti, përpos çiftit të këtu brenda, nuk rron dot. Edhe Egli kishte 3 ditë. Edhe 3 ditë, 3 ditë. Ka dalë zemër, se kom luftën me ju, pasha zotin. 3 ditë s'kishte Egli ka jap debat. Egli, që kishte merresh me ta. Edhe ti ishe i gatshëm të bëje loje me mua, oj pa fytyrë. Pasha zotin e madh. Unë se kam me ty. Oj zemër, çfarë do të folni ju, pas kim bo lojë. Okej, në rregull.